Xhamat e zyrave të korporatës energjetike të Kosovës u përlyen me vezë të hënën. Kjo kur disa punëtorë sigurie që pretendojnë se kanë qenë të angazhuar në KEK, protestuan këtu, duke kërkuar të sharohet statusi i tyre legal në këtë ndërmarrje. Pej 2004-tës, ja të manipulu me neve, kjo është marrëdhënie e madhe për ta. Në këtë protestu tha se premtime që u janë bërë këtyre punëtorëve më herët, por edhe tashti nuk po përmbushen, ndërsa lanë me faj qeverite më hershme edhe këtë të tashmen. Na vete na kanë largu mosat edhe në shpesë servisë, po tash na dulën ma mosat ndëshme këtë të Kosovës, qeverit, si dhe mos tash edhe vetë vendusja na ka premtue që ka thonë ku me bo ndryshime të mojan, kek vetë Albin Kurti. Neve na bat një padrejtësi qysh nga vitit 2004, kështu që na jenë me dal edhe në të kjetë qeverie cila na ka premtue dhe ka thonë që kjo pun me ardhjen tonë po shtetë do të kryet mrena një ove. Pas përfundimit të qetë protestës, Kiku doli me një sarim kur tha që sipas dokumentacionit që kanë, figuranse se njësia ish mbrojtja dhe siguria ishte ndarë nga korporata para 19 vjetëve dhe se ky shërben kontraktuar nga kompanitë licencuara të kësaj fushe. Po ashtu tha se asnjë nga ishpuntorët e kësaj ishnjësie të shturur më 2004-ën nuk kanë kontratë me Kikun.